Sonte i bëra një propozim të qartë këshillit politik për sa i përket ruajtjes së kuotës gjymnore deri në 30%. I tharë që ne mund të ruajmë pra listat e hapura 100% duke përdorë një mekanizëm që ka të bëjë pikërisht me korrektimin e listave në bazë të gjinisë. Kjo do të thotë që qytetarët mund të votojnë në mënyrë të drejtë, pra si gratë dhe burrat, por në fund të rezultatit ne mund të japim përparësi grave pra për ato gra që marrin më shumë vota dhe kështu duke korrektuar listën për bërjen e parlamentit deri në 30% dhe duke ruajtur përfaqësimin gjinor. Ajo çka është problem në këtë këshill duhet të jemi qartë, sepse këshilli politik në fakt ka një problem të vetëm dhe sot ishte e qartë për mua dhe për publikun, do jetë edhe më së më e qartë në ditën e vijim. Ajo problemi kryesor është ky. Rama do të mbajë tepsinë vet, ndërkohë kemi Monën që do të rri dhe nuk do të shitet Lulit, ndërsa Luli do të mbajë vagonin e partiçkave. Dhe kaq ka këtu në këtë këshill politik, asgjë tjetër nuk bëhet. Ne kemi qytetarë shqiptar që duan pikërisht me 25 prill të 2021-shit të rrëzojnë këto parti të vjetra që i kanë mbajtur 30 vite në kuriz dhe i kanë shfrytzuar në maksimum. Pra, shqetësimi im kryesor dhe propozimi im kryesor do të mbetem deri në fund listave të hapura 100% si dhe do kërkoj nga këshilli politik një qartësim për sa i përket votës së diasporës. Nuk ka një qëndrim të qartë se çfarë do ndodhi në zgjedhjet e ardhshme dhe do kërkoj në vijim që kjo çështje të zgjidhet. Ju faleminderit. Faleminderit.